بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تشما يمي ن atmosferة بغات përcjellës së hajxhilerëve. Edhe jemi në muaj të shenjtë. Këto janë katër muaj për të cilët Allah subhanahu wa ta'ala na ka porositur në Kur'anin famullart fala tadhlimu fihin anfusakum. Pra mos i bani zullum vetes tuaj në këto katër muaj. Edhe mundeni me thanë, e kemi shpjeguar një gjënë, po mundeni me pyetë edhe me thanë dikur se deri ku shkon kjo masa e të mos bamunit zullum. Deri në atë pikë, sa që në kohët e hershme, edhe para islamit, e respektonin këtë shenjtëri të këtyre në katër muajve. Edhe para se me ardhë pejgamberi jonë alayhi salatu wasalam, arabët e respektonin shenjtërinë e këtyre në katër muajve. Madje, nëse dy persona ngjak me njëri tjetrin, e hasin njëri tjetrin në rrugë, në këto katër muaj i ulnin armët edhe nuk gjuheshin. Dhe më thanë, nuk vriteshin në këto katër muaj. Edhe me e pa personin me cilin ishin gjak në rrugë, e lenë me kalu, absolutisht, deri në këtë pikë. Dhe dashje pa dashje, ne themi se porosia hynore, që mos me i ba zullum vetes tonë në këto katër muaj, është një lloj thirrje hynore, për të përmirësu cilësin e jetës tonë. Dhe me thanë, nëse jo muslimanët, arabët jo musliman, në respekt të shenjtërisë së këtyre katër muajve, arrinin deri në atë pikë sa me e fal edhe personin gjak, me e fal gjakun, ose me e toleru në këto katër muaj, do të thotë se kjo është një thirrje për të rritë cilësin e jetës, edhe për të rritë cilësin e marrëdhënies tonë me njëri tjetrin. Pra është një nxitje drejt naltësimit të njerëzit për të arritur në gradën më të lartë të dëshmimit të tij si mukamsi Allahut Azza wa Jall në tokë. Në surën Ali Imran Allah subhanahu wa taala na thot: "Walillahi 'alan nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila." Pra Allahu ka urdhëruar që për hir të tij njerëzit të bajnë haxhin. Pra drejt vendit të shenjta, drejt Mekës në rastin konkret. Në qavën e mallnushme dhe në ato rrethinat e saj, menis të toa i lejhi se bila, për atë që ka mundësi për me eba, për atë që ka mundësi me një rrugën drejt ati venit. Pra, ke mundësi për me eba haxhin, i ke pares, e ke shnetin, e ke sigurin, pra, të janë plëcu të gjitha kushtet për të kryu këte adhurim, që është një nërë 5 shtyllat e fejë sane, kryu atje dhe mos e lenë mazdoret, mos tuj nesër, mos tuj vitin tjetër, pra nesër, vitin tjetër, nesër, mas disa viteve, ja po jam hala i ri, ja po është shmimi i nalt, ja po nuk është shmimi, ja po është kushtet, ja po... Jo, jo. E ke mundësin për me e kry, kryje dhe përgjigju Allahut Azza wa Jall me lebbejke. Njësoj, si që përgjigjesh Allahut Azza wa Jall, çdo ditë kur këton ezani për të falë namazin ditor, sabahun, mizditin, ishinin, akshamin, jacin. A thuti në njëherë që apo se sabahun e sotëm s'po e fali, apo se mizditën hatë se da fali nesë, se po fali ma vonë, po vëla kaza. Jo, jo, nuk e banë atë. Nëse dikush prej nesh e banë këtë, do të thotë se nuk e ka kuptu si duhet obligimin që ka në Zotit e ti. E një me zanin dhe bëjmë që mos me u falë në kohë. Nëse na rëshqet kjo, mundohemi mos me na i koha e namazit për katës, cili do prej namazeve. E Zoti na rujt me na shku pasaj kaza, mërzitemi për këtë. Po ashtu Ramazanin, po ashtu adhurimet. Fë e ke mundësin për me e kry haxhin, kryje i dashtun edhe i në rumë. E dyta, Allah subhanahu wa ta'ala nda përmend në surën Al-Baqara, thot, wa idh gjaalna al-bejte, pra përkujto, se si e bam shtëpin, pra qabën e mallnushme, me thabeten linnasi wa amna, vend grumbullimi, për njerëzit edhe vend sigurie. Vend i sigurt, kushdo që ka kanë prej nesh në Mekë, edhe në Medinën e pejgamberit alayhi sallatu wasallam, por këtu po flasim për çabën e mallmushme, e din se për te miliona njerëzve që sillen aty dhe edhe janë të grumbulluar edhe kanë aktivitet të përditshëm, për te asaj turme të stërmadhe ka diçka që është taksative dhe e pa diskutueshme, siguria. Rendi, rregulli, disiplina, mirëkuptimi, harmonia, kjo është e përgjithshme. Nëse dikush prej zotnisë tuaj që keni kanë në çabe, keni diçka kundër kësaj, ma thoni?
Së nështë ta keni pa diqka dhe unë po flasë që nuk duhet? Jo. Këte, para se me folë unë me ato vështrimet e mija, edhe me eksperiencët e mija personale, këte e thotë Zotin në Kur'an, e ka ba vend grumullim dhe e ka ba vend të sigurt. Në Mekë, në Qabe, të jetë sigurt. Tamam? Thotë, o të khidhu min makami Ibrahima Musalla. Dhe na përkujton se, makami i Hazreti Ibrahimit, gjurma e kamve të tij dhe gjurma e sakrificës së tij për të ndërtuar qafën e mallnushme është përcaktuar nga Zoti i Gjithësisë si shenjë edhe si stacion i namazit. Pra e ka lidh gjurmën dhe sakrificën e Hazreti Ibrahimit me adhurimin më të shtrenjtë në Islam, që është namazi, i ka lidh të dyja së bashku, si për të thënë se Allah subhanahu wa taala nuk e harron edhe e shpërblen me bekimet e ti veprën e mirë dhe përkushtimin të kujdo në hak të Allahut Azza wa Jall. Ai burri i madh që sakrifikoi sa vesh një zot e din për hir të kësaj feje të mallnueshme islame, u ba simbol i sakrificës dhe kështu ka me kënë deri në ditën e fundit. Dhe të gjithë ne që shkojmë, dhe të gjithë muslimanët deri në ditën e fundit që shkojnë në qabën e mallnueshme, është e pa mujtën mos me kalu të gjurmë të Hazreti Ibrahimit alayhis salam. E ma e pak ta me thënë Allahumme salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Ibrahim. O Zot, salavat dhe selam për Hazreti Ibrahimin. Por edhe nëse nuk e bajmë një gjatë të tillë, Allah subhanahu wa taala ka përjetësu emrin e Hazreti Ibrahimit dhe e ka lidhë me qabën e mallnueshme, me tawafin, me haxhin, me umrën, me namazin. Subhanallah. Që do të thotë si sa ma i sinqert që ti jesh me Zotin tën në çdo ndërmarrje të jetës, ta dish se aq më i madh ka me ken shpërblimi i Zotit të gjithësisë ka shiteje. Nuk të lën Zotin harres. Edhe nuk të lën Allah subhanahu wa taala mas dorët. Mos e harro këtë. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam, duke ardhur tek thelbi i kësaj çështje, pra në mërenësi të haxhit, thotë në hadithin e transmetuar nga Hazreti Ebu Hurera, i cili thotë se e kam ndëgju pejgamberin alayhi salatu wasalam duke thënë: men haxhe, pra ai që e kryen haxhin, falem yerfus walem yefsuq, pra e kryen haxhin pa shkelën ato ndalesat e tij, edhe pa bërë gjunahe, pra pa deviju, edhe pa shkel ku nuk duhet, kharaja min dhunubihi kayawma waladathu ummuhu, do të dalë nga gjunahet e tij si ditën që e ka lënë nana e tij. Ne gëzohemi kur na fal Zoti një djalë, kur na fal Zoti një vajzë, e përhajrojmë njëri tjetrin me jetë të gjatë, urrit i hajrit etj. Mirë, po na lu paksa ky fëmijë që sapo ka ardhur në jetë. Edhe kjo foshnja që i themi, mashallah, shu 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 si me lekë, thonë, është i vjen era mysh, është i pasër, është i tjetër. Ky sa gjunahe ka? Sa e ka hapsinën apo përmajtjen e gjunaheve? S'ka gjunahe, s'ka gjunahe shkoj. S'ka gjunahe, është i pasër. Për një ashtu si ai fëmija i vogël që i vjen era mysh, edhe e duam, edhe përkthërim, edhe kret jemi të vërshojmë drejt tij. Një ashtu si ai që vjen si bekim nga Allahu për ne në këtë jetë, ashtu dhe ti del nga gjunahet tuja, pasi ke kry haxhin, duke respektu atë çfarë Allah subhanahu wa taala kërkon prej teje. Po ndëgjoni diçka tjetër. Një hadith që transmeton Imam Buhari dhe Imam Muslimi, ku thuhet se Hazreti Ebu Huraira tregon se e pyetën pejgamberin alayhi salatu wasalam dhe i than: "Ayyul amali afdal?" Cila është vepra më e mirë dhe më e pëlqyeshme? Do të thonë Islam. Pejgamberi alayhi salatu wasalam tha: "Imanun billahi wa rasulihi." Pra të besosh Allahun dhe dërguarin e tij. Mirpo, na lu paksa dhe thuj, e ka pyet për veprën, edhe pejgamberi i përgjigjet për imanin. Imani është vepër? Imani është vepër e zemrës. Është prej veprave të zemrës. Dhe do thënë me të lutë zemra për Allahun dhe për pejgamberin tënd. Ajo është esenca, ajo është vepra ma e madhe, edhe gjaja ma e nalt, edhe ma e mirë në Islam. Dhe me thanë, nëse nuk të lëviz zemra për Zotin tënë dhe pejgamberin tënë,
E mundesh me ndaj të fol të anditën, basi si burri mirë, si islami kështu, islami ashtu. Ama nëse nuk të lviz këtu për mrena, bosh ashtu, si të lëmbat se boshe. Pastaj i tha, thumë me madhe, pastaj çfar? Më zemrës, më zveprave të zemrës, pra besimin Allahun dhe dërgumin e ti. Tha, el gjihadu fi sebilillah, gjihadin rrugën Allahut. Edhe gjihadin rrugën e Allahut në kohën e pejgamberit alayhisallatu wasallam dhe në kontekstet e asaj shoqënie, në pamjen e parë edhe në pamje, domethënë drejt për drejt, është angazhimi dhe gatishmëria e gjithë secilit prej muslimanëve me u përballë në fushë betejë me kundërshtarin e tij. Domethënë, mas besimit, me kenë burr, me qëndrua me dinjitet edhe me emërojt fenë tane. A mundesh? Hajde bujrëm. Kjo është sfida. Gjihadi është temë shajtë të kënejnë në islam. Është temë e jashtë zakonshme të kënejnë në islam. Pastaj i thanë thumë me madha, e treta, pastaj qëfarë, thë haqjun më brur. Pra një haqë në të cilin ti ke respektu dhe ke plëcu kret kushtit dhe gjithë gjatë që ka kërku për e tejet Allahu Subhanahu wa ta'ala. Haqjun më brur. Besimi, gjihadi, haqji më brur. Dhe me thanë, besimi, digniteti edhe sakrifica. Gjihadi është me jetu me dignitet edhe me vdek me dignitet. Ndërsa haqji është sakrifica, me sakrifiku pa tjetër. Ke mundësin, me sakrifiku, po me sakrifiku, jo thjesht, si thot dikush, është sakrifice madhe se kam shku në një vend të nxehtë, e kam me... Jo, mërë vëlla, nuk është me se leja se po shku në një vend të nxehtë, apo një vend të ftoftë. Se kishte mujtë zoti, asë dhe vëgjën me të bo haqin ty dhe në Stockholm. Ke, për syrsh, apo në Alaskë. Jo, mërë se leja nuk është vendit zetë, për vendit zetë. Jo. Me se leja është me sakrifiku për hirtë Allahu Subhanahu wa ta'ala dhe me shku atje. Me i hypë kamve, edhe me shku 1.000 km, 2.000 km, 3.000 km, 500 km, sa tjetë nga vendi ku ti je, me e kry haqin, po jo thjesht haqin në aspektin si përfaqësor, po me duru gjati, me keni dobishëm gjati, me keni përkushtum në adhurimin të në gjati, me keni bamirës në ditë të haqit, me keni bashkëpunus me njerësit cilit të akon aty, me keni dashamirë me të tjerët, ose me keni paragjykus, pra ti duke hy, si në periudhën e Ramazanit, që themi është një shkollë, apo një trejnim 30 ditor, ti e të ba paka shumë në 2-3 javë të njëtin trejnim. Mirë po këtë radhë, keme hangër dhe keme pi, mirë po lodhja edhe sakrifica është një lojë tjetër. A je gati për me e ba këte? Kështu e shiojmë si që duhet edhe e gjdo ditë për ditëve të haqit. Pastaj tha, alihi sallatu wasalam, në hadithin e transmetuar nga Imam Bukhari dhe Imam Muslimi, tha, el umratu ila el umrati, kefaratun lima bejnahuma. Nga umre në umre, është fshes, dhe më thanë, gjdo gja që në umre në dy umreve, ty të shumëzohet me zero. Dhe ti thu që kam kenë në umre para disa viteve, edhe me vetën të anë thu gjatë kësaj periudhë kohore, kam ba, dhe më thanë, kam ba, edhe s'kam lanë pa ba, kam ba që s'duhet, edhe kam lanë pa ba që duhet. Që ka të bëjnë me haku në njerëzve, dhe që ka të bëjnë me obligime që i kemi kaza, të janë temë vete. Nërsa, gjunahet e tjera, veprimet e tjera që janë në mes neshë dhe mes Allah subhanahu wa ta'ala, të gjitha të fshihen. E një faqe e bardhë, si kjo bezja kështu e bardhë. Bardhë, kry. Allah subhanahu wa ta'ala, është duke të bëjnë këtë mirë ty. Edhe është duke të regu se sa peshë të madhe ka ky adhurim. Umreja. Po haqi, ka thënë, shpërblimi i umrës është me të fshinjë gjunahet. Pra, prej në cepë në cepë. Po për haqin, ka thënë për haqin, o el haqjul më bruru lejse lehu gjezaun illa el gjenne. Nërsa haqi i plotë edhe i regut nuk ka shpërblim tjetër vetë se gjennetin. Që të me thënë kjo? A, që të me thënë? Ose ku është dallimi? Nga umre në umre të fshihen gjunahet.
të thash cila kategori gjunahesh. Të thash, të tregova. Mirë, po ka disa gjëra tjera që ti ndoshta i lën mangut aty. Ndërsa me haxh Allah subhanahu wa taala të thotë që fundi jot është në xhennet. Për hatin e këtij adhurimi, Allah subhanahu wa taala të pranon edhe të jep vizën për xhennet. U mbyll meselja. Për ta përfunduar dersin e sotëm, bizë këtu ka argumente pa fund, edhe inshallah taala do vijojmë në këtë ligjërat. Në gjoni këtë transmetim nga Ibn Shemaset e radiallahu anhu. Thot, prezentuam Hazreti Amr ibn al-Asin në momentet e fundit të jetës e ti, pra parëse të vdiste, pra në grahmat e fundit. Thot, dhe teksa po jep të shpirt, nisi të qante me denes. Tha, falemma gjaal Allahu l-Islam e fi kalbi, pra kur Allah Zawajel e vendosi Islamin në zemrën teme, edhe u bana musliman. Erdha tek pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe i thash, ja Rasul Allah, ubsut yaminaka li ubayaka. Ma jep dorën tënde të djathtë se do më të dhan besën, pra më u bë musliman. Thot, fa basata yadahu. E zgjati pejgamberi alayhi salatu wasalam dorën e tij. Në gjurën këtë me bëmendje. E zgjati pejgamberi alayhi salatu wasalam dorën e tij. Thot fa qabattu yadi, dorsa unë shtrëngova dorën time, tërhoqa dorën time. Allah. Ja Resulullah, ma jep dorën, ta jep besën. Thot e zgjati dorën, unë e tërhoqa dorën. Allah. Tha malaka ya Amr? Çapote Amr? I ti dorën besën. Kam dhënë dorën, tërheq dorën. Tha aratu an ashtarit. Dhe ishta me vu një kusht. Subhanallah. Jeni ka artë këtë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Dënë më bëha musliman, i thotë ma jep besën, e zgjat dorën, përsa i tërhek edhe thotë, që ke i thotë të vu një kusht? Për me i vu kusht pejgamberit alayhi salatu wasalam. Allah, Allah. Tha, të është arritu madha, qarë kushtit dhe me vu? I qarë kushtit? Tha, en ju gëfar ali, me mu falë gjinahet. Dhe më thanë, bëhem musliman, për me kushti me mu falë gjinahet. Se pare islamit kam bëha që s'kam bëha. I tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, një sa madhash kjo fjalë. E ma alim të ja Amr, a nuk e ke mësu, o Amr, enë lë islame jehdimu ma kene kable, a nuk e ke mësu, o Amr, se islami i fshin të gjitha ato që janë bërë para ti? O enë lë hijrate të hdimu ma kene kable ha, edhe se emigrimi hijreti i fshin të gjitha gjunahe që janë bërë para saj, apo para ti, emigrimi, wa enë lë haqë, jehdimu ma kene kablehu, edhe se haji i fshin të gjitha gjunahat që janë bërë para ti, subhanallah, islami, hijreti, edhe haji, edhe hadithi, është isak, si kur se transmiton, Ibn Khuzejme në sahihun e ti. Islami, elhamdulillahi rabbil alamin, kretë jemi musliman. Hijreti, edhe haji, edhe shumë për nëshë kanë kryu haqin, ose mendojnë për me kryu haqin. Në momenti që ki bë haqin, ta dirë se nga ajo dit, që të themi Allah të pranoft haqin, ti nisë një jetë të re. Dhe çdo gjë që ka kënë para ati momenti, lene mra pasër shumë zu me zero të ka Allah subhanahu ta'ala dhe ti je falë. Edhe ke meritu mshiren edhe falin e ti subhanahu ta'ala. Pra ne të dashën dhe të shtrejt, ne i përhajrojmë me zemër të gjithë ata që Allah subhanahu ta'ala i thret që në natën e kadrit dhe zbret emri i gjithë e cilit për tynë për të bahajin, i përhajrojmë me zemër. E para se shkojnë për të kry një adhurim të shtrejt dhe të shejt, e dyta se meritojnë mshiren dhe falin e Allah subhanahu ta'ala, e treta dhe që është shumë e rëndësishme për gjithë e cilin për nesh, se shoqni i stohon, i shtohen njerës, të pastër nga gjunahet e tyne dhe kthehen me një përshpirtje të jashtëzakonshme, prej të cilës të gjithë ne i përfitojmë.